Ngjarje horror në Itali. Tre shqiptarët vrasin adoleshentin, i kalojnë përsipër me makinë. Tre të rinj shqiptar janë arrestuar në Itali pasi akuzohen për vrasje me qëllim. Ata akuzohen për vrasjen e adoleshentit Filippo Limonit. I gjithë sheri filloi me disa ofendime dhe fyerje në parkingun afër një salle sportive. Ata goditën Filipon me grusht dhe rrëzuan për tokë. Shqiptarët ndodheshin brenda një makine tip Opel dhe mjeti i tyre u rrethua nga një grup adoleshentësh vendas. Më pas shqiptari që drejtonte mjetin i dha makinë duke kaluar sipër trupit të tërëut italian, i cili përpasoi gjeti vdekjen. Ndërkohë karabinierët kanë sekuestruar makinën, ndërsa tre shqiptarët rrezikojnë nga 10 në 18 vjet burg për vrasje me qëllim. Shqiptari që ndodhej në timonin e makinës ka mohuar akuzat, duke deklaruar se nuk kishte si qëllim të vriste adoleshentin. Ai tha: "Nuk isha për qëllim ta shtypja, nuk e kuptova se çfarë ndodhi. Kur futa marshin indietro ndjeva një goditje, po përpiqesha të largohesha pasi ata kishin rrethuar makinën." Ka treguar ai.